lilla mosse kaucha te lilla mosse. Te mos e fal. Te po ku. Te. Shkulte brana, te brana kur ke veshkuje me de shkejt. Jo, jo, da ja me diçka, diçka pak ma fres, diçka pak ma ma ma. Ato po vin. Kosh. Pikturat kismat. Jo bre. Ai kam her to gjetni informata formal. Datër. Na presta. Qysh? Me prezo, qysh, me prezo, t'ka pëlqia, na? Gjës ditën e lume kishtin në hune, po. Qa këshere? Qa se doat pa do këtë që kja? Unë e ku marrë pja gjit, me këshirë me bëllë këtu misionin më të forë që ku bëllë do njerë në Balkan, këta këshire që shrinë me kishtë anë unë gjëtë ditën. Apo do me me bëllë këtu mision, apo do me me shku në ekskulizion. Hajde në një test me guj, kishtë ne! Qa të ka tekve që Jam ato për qaf, dali, pa e ato keqër, mërë, e. Bash, shaki, gjallë, dek, nërde qështë dhe s'kom nërëva me të për qafën. Se mërë, ka për qafën mërë gjallën? Pa të qama kjo ke kerek për mua, qëta, pa e. Qa i banë me qikët me poshtu, si ta futi një kanë atjetër. Pa se të shtine me kojtë, shaku më thëmë mua. A dali, ka... Më se lebrit! Në Shqipëni atje për do farë masken bol, atje mu më zhëllovi tullëve. A keni për karnevalet e Korçës, ne? Jo.